Gjithmonë vokacioni shqiptarëve nuk ka qenë që ne të bashkoheshim me Jugosllavinë. Edhe në 46-ën për këtë bashkim që unë ju fola, ka qenë një mendimi një elite të caktuar politike mediokre, duhet të thënë, të kohë, siç mund të ketë qenë Koçi Xhodze, i cili ka qenë Tenëqëxhi, ai donte ta bashkonte apo spiuna të tjerë të Beogradit, cilët kanë dashur ta bashkojnë Shqipërinë për të bërë pjesë si Republikë Shtate Jugosllavisë, por nuk ka qenë qasja e shqiptarëve.